Rinisja e lëvizjes pa shumë masa kufizuese pas shtrëngimeve të vëna prej pandemisë ka sjell dhe rritjen e çmimeve. Sipas të dhënave të Instat, transporti dhe ushqimet kanë shënuar shtrëngimin më të madh gjatë muajit korrik, edhe pse krahasuar me qershorin shtesa maksimale shkon në 1.46%. Por krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, fatura e udhëtimit është shtuar me 4.4%. Kjo e ndikuar edhe nga rritja e çmimit të karburantit me të paktën 20 lek. Kjo edhe si pasojë e lëvizjes në bursat ndërkombëtare. Sa i përket ushqimeve dhe pijeve alkolike, çmimet janë rritur me 4.1%. Në këtë të fundit janë zarzavatet dhe patatet që janë shtrenjtuar më shumë, duke shkuar në 16%. Edhe komunikimi, duhani, hotelet, kafenet dhe restoranti kanë një rritje me 1 deri në 2 pik, ndërsa qërat dhe arsimi kanë ndryshuar shumë pak. Instat raportoi se ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit në muajin korrik 2021 është 2.2% më i lartë që prej vitit 2018, duke regjistruar edhe një përmirësim të situatës ekonomike të paktën për konsumin. Nga ana tjetër, niveli i pagave ka ndryshuar pak, teksa është përkeqësuar papunësia.